Ja ku janë 15 nënshkrime të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Dhe besoj që kjo është dashur apo mbyll gjithë debatin politik në Kosovë. Sonte është një natë bukur e rëndë për Republikën e Kosovës, me qenë se lëvizja vetëvendosje inicioi përmbysjen e rendit kushtetues dhe rendit demokratik të Republikës Kosovës. Një rast i paprecedent, jo demokratik, antikushtetues për shtetin tonë të ri. Ky sabotim i kushtetutës, institucioneve të Republikës, ka përgjegjësi të lartë dhe këtë përgjegjësi të lartë do ta mbajnë ata që tentuan dhe iniciuan përmbysjen e këtij rendi kushtetues. LDK-ja nënvizon, e thekson dhe vazhdon të mbrojë din se nisja seancës pa respektim të kurumit minimal është rasti pa precedent siç ka qenë edhe herën e kaluar në seancën e 5 prillit. Si të tillë e dënojmë dhe natyrisht do ta mbrojmë me çdo mjet e çdo çmim, meqenëse se Kushtetuta e Republikës Kosovës dhe vetë Republika Kosovës është e panegociueshme këtë pikë. LDK-ja gjithmonë ka pas 15 nënshkrime për kandidatën e propozuar nga LDK-ja. Unë nuk flas në emrin tim dhe vetëm në emrin tim, flas në emër të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Po meqenëse ngretet këtë pyetje, ja ku janë 15 nënshkrime të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Dhe besoj që kjo është dashur apo mbyll gjithë debatin politik në Kosovë. 15 nënshkrime të LDK-s, 15 nënshkrime të LDK-s, e posojmë edhe më vonë, mos u lodhni hiç. Edhe më mirë. 15 nënshkrime të LDK-s, 15 nënshkrime të LDK-s për kandidatin e propozuar të LDK-s. Meqenëse ngritet, po në këto nënshkrime s'kam dashur të bëj pjesë të lojrave politike, sepse janë serioze. LDK-ja megjithatë vepron në mënyrë shumë institucionale, faleminderit Iron. Dhe është serioze në qëndrimet e veta politike. Nuk propozon diçka LDK-ja çfarë mund të qëndroj prapa politikisht. Për kandidatin e propozuar nga LDK dhe siç kam thënë dhe herën e kaluar mund të ishte edhe Vjota Osmani.